Ditët e fundit në Durrës janë shoqëruar me rreshtje të shumta duke përsëritur të njëjtën situatë. Rrugë të bllokuara nga uji, duke krijuar kaos në trafik dhe përmbytje të banesave, veçanërisht në periferi të qytetit. Shoqëtoria Taulantia edhe kësaj here nuk i ka shpëtuar ujit dhe si pasojë e dallgëve të larta. Po kështu, institucioni i ekzekutimit të vendimeve penale ka qenë i rrethuar nga uji këtë paradite. Të njëjtat pamje ofron Durrësi sa herë që bie shi, duke krijuar jo pak probleme të qytetarët që janë mësuar tashmë me këtë dikuri. Duket se as kjo ditë e fundit e këtij viti të trazuar nuk i ka kursyer problemet, duke qenë dhurata jo e natyrës, por e dorës së njeriu në këtë fund vit.